Rama nuk njef dorheqje. Rama është një monster e pluralizmit politik që do të psoj një fat që meriton plotësisht, që meritojnë plotësisht monstrat e pluralizmit. Ai u ndërtoj shqiptarve gjemën, më nxyren, narkoshtetin, u ndërtoj shqiptarve atë që ata shofin në përgjimet e bildit, një konglomerat vrasësish, pushtetar, ushtar të tyre, të cilët shkelmojnë me mjete kriminale vullnet e qytetarve, shkelmojnë vlerat europiane, shkelmojnë tartmen europiane. Si që shef, këta qindra mijëra qytetarë kanë një betim, kanë një betim për ta shporur kalpsiren sa më shpejt dhe sa më parë. Si orkestrues të gjithë këtyre protestave për plasjeve. Ismuri psiqik ka vetëm një shërim: të shtohet në psikiatri, të marrë mjekimin që i takon. Nga komplekset nuk e shëroj dot unë. Njeriu që ka nis hapat e para të jetës me kompleksin e Edipit dhe ka përfunduar me kompleksin e Saliut, ata ai s'ka shpresë. Përgjimet e Bildi që janë publikuar tek Bildi nuk ka pasur asnjë reagim nga ndërkombëtarët. Ju garantoj se ndërkombëtarët ato kanë trondit thellë mërgjegjen demokratike të shtetarëve në mbar Evropën. Ato kanë qenë një zgjim i madh për të gjitha zhvillimet të Shqipërisë. Dhe Edvin Kristaq, krimit, po i shket toka nën kam çdo ditë e më shumë. Mjafton tash unë kur e shoh atë të rrethuar me skafandra, me antiplumbra, me mburoja, me rënera, me autoblinda. Është fundi i njeriu. Ai ka marrë fund. Është thjesht një kufom politike e pa kallur që shumë shpejt do kallë. Asnjë shashk nuk është hedhur kundrejt kryeministrisë. Se ndryshoi sot? Asnjë shashk nuk është hedhur, asnjë kapson. Se ndryshoi sot strategjia e opozitës? Është festival kjo. Kjo është festivali fitores. Ashtu ai ka festuar të sot i Rama si një festival që opozita të ishtë në mundja për parat në ministrisë. Opozita ka sot faktikisht është jo vetëm shumica, por është drejtimi dhe udhëheqja e vendit në çdo aspekt. Opozita do përpiqet, siç e shef, e shoh që po përpiqet të kryej këtë operacion historik, këtë përmbysje historike me minimumin e kostos, por është e gatshme për çdo lloj çmimi për të çliruar Shqipërinë nga një klik e cila në disa aspekte nuk u len gjaman etërve barbar. Kështu që ai jam bath me vrap në vrim të miu, këta kanë bulevardin. Ai bulevardin nuk e kama. Edhe zyrën e ti nuk e ka. Edhe në zyrën e ti vje vjedhur asë. Kryeministër, ai është kreu i Meduzës prej kosh. Unë e kam thënë, kam 3 vjetë që them se është kreu i Meduzës. Ai është kreu i narkoshtetit, të cilin fatmirësisht u bë mundur ta demonstroj
në mënyrën më të shkëlqyer nga dhëmtëria kriminale e tyre në Durrës, në Shkopi, në Lezhë, në Elbasan dhe në shumë qytete tjera. Pavarësisht akuzave politike, ka shumë qytetarë që shprehin shqetësime se çfarë do të ndodhë me 30 qershor. Sot çdo qytetar ka pa të vërtetën se Ymer Lala, se Astrid Avdyli janë burra më të mirë se Edi Rama, se ushtarët e tyre Damian Faqeziu, Vangjush Hori, Avdyli, Sajmir Habili apo Sajmir Trafikanti u panë mirë se kush janë, kush janë kriminelë të vërtet të narkoshtetit. Kështu që tani po u bëhet gjyqi publik për të marrë verdiktin e tmerrshëm Kiprit. Cili është mesazhi juaj për zotin Basha sot? Cili është mesazhi juaj për zotin Basha? Unë marr mesazhin nga Basha sot.